5-12 vite që autori dhe moderatori Besim Dina ka startuar me formatin televiziv Oksigjen. Dhe pavarësisht që kanë kaluar shumë vite, ai ka arritur që bashkë me stafin realizues të këtij emisioni të qëndrojë në pjedestalin më të lartë, duke arritur rekordet e shikueshmërisë. Ka startuar një sezon të suksesshëm me plot musafir të veçantë, të cilët për herë të parë kanë arritur shtrëfejen edhe për ngjarje që nuk i keni dëgjuar më herët. Ylber Aslanaj, që nga fillimi është pjesë e Oksigjenit dhe na ka treguar nëse është vështirë të jesh pjesë e një formati që ka gjithmonë audiencë të jashtëzakonshme. Absolutisht, me punu në Oksigjen ju ishit edhe para deri sa erdhëm nanë, gjithë shka mund tjetë veç nuk është fështirë. Është përgjithësi, natyrisht, sepse shikueshmëria është goxha në nivel të lartë, po me ekipën tashmë 12 vjetë për çdo javë bashkë, ne gati se jemi një familje edhe sa herë takohemi, krejt kjo punë, pavarësisht kërkesave teknike, çfarë do që t'i ketë ndonjëherë edhe situatave jo fort të favorshme, është me vërtet kënaqësi për mua. Por a ka pasur raste kur ka shpërthyer në lot ai gjatë emisionit? Goxha shumë, janë 12 vite për çdo javë, janë plot emisione, ka pasur emisione që i marrin mend edhe për të mirë, edhe për të keq. Në kuptimin jo të nivelit apo diçka tjetër, po të rrethonave në të cilat është xhiru, kemi ndru shpesh studio të ndryshme, ka qenë një periudhë kur kemi prit edhe ka 8 orë, derisa na ka ardhur rrima, se s'kemi pasur rrim. Për shembull, është një prej emisioneve që më kujtohet, nuk e di sakt kush ka qenë mysafir, ka qenë Moti, u t'i ketë 10 vjetë të shta, po është një prej emisioneve që më ka metë kështu në kujtesë, për vujtjet që i kemi përjetu të rrisa i kemi realizu. Por, ka edhe momente kur kanë qeshur me lotë? Shumë shpesh nga njerë shijet edhe në ekran, këta kolekt e tu, këta kameramanat me nëzipresin, me në zonë në situatat tila, dhe në besoj që shpesh në kanë. Ju e dini, emision, Oksigjeni është emision kështu që të prezenton për diqëmërit e gjithë popullit tonë edhe na kemi edhe shumë situatat të dhimshme edhe natyri shumë shpesh ndodhë nga një herë me pas edhe lot emocioni, nga një herë edhe dhe mëshurie, ka ndodhë shpesh. Ylber Aslanaj madje ka vendosur që të na përshkruaj Besim Dinën me 3 fjallë. Janë pak 3 fjallë me përshkru për tërë. I ndershëm, i sinqert, i përkushtuar. Nga ana tjetër, edhe producenti i këtij emisioni, Teuta Gashi, na ka treguar nëse ka vështirësi në realizimin e një emisioni me rekordet e audiencës. Kur po më pyet sa është vështirë, nuk po e mendoj si vështirësi, sepse në shtam fillim na u ka dashur të vështirë. Po tash e kemi marrë gjithë punën, e kemi qitë në sistem, edhe për neve është shumë e lehtë, ta themi ashtu, i dim sakt, i dim ditët, orët, minutat, kush me kënë ka me komuniku, veç nga vinë konfirmimi i shefit, që në këtë rast do Besimi, edhe nga vazhdojmë me punët e tona. Edhe zakonisht, kolegët, këta orkestrës edhe të tjerë, se jemi shumë staf, po përsej edhe e keni po, e ka një ankesë për mu, ma bojnë shumë për pona qënë informacione, balë mu. Po du me thonë që duket që nuk është e vështirë, kërkon shumë punë, shumë angazhim, po na e kemi mësu tash sistemin edhe nuk na duket që ka ndaj farë problemi. Emisioni favorit i saj? Oksigjeni bën 12 vjetë, unë jëmë që 8 vjetë pjesë e këti emisioni. Nëse më pytë profesionin tëmë si gazetare, miniherë dhe automatikisht, unë kujtohet emisioni me Feride Rushitin, sepse ju kështë kushtu, dhe me thonë, grave të dhunume, heroinave të vërteta që unë mendoj që jënë këtë vend. Por nëse flasim për artistikisht, cëllë kanë qenë të mirë, dhe me thonë, jënë shumë. Nuk është që muj me ndalu njënë dhe me thonë, kë ka qenë ma i mire. Më varët për i periudës kur
kur ka qenë emisioni. Për shembull, ka qenë një periudhë kur ka qenë kryeministri Hashim Thaçi, në atë kohë ka qenë shumë e vështirë ai me marr pjesë në format të tillë, ka qenë shumë e rëndësishme me pas. Edhe ja kemi dal. Por nëse flas cili ka qenë më i miri, padyshim është Feridja, aty më plotsu profesionalisht. Madje ka raste që edhe ajo ka shpërthyer në lojët e emisionit. Me qajt po, pikrisht, e përmenda Feridën, ka shumë e shumë. Ka rëfime të ushtarve që kanë qenë të UÇK-s, ka rëfime të njerëzve për varfrinë që kanë, pastaj kemi pas nonat cilët kanë zhdukon, kanë qenë pjesë të emisionit. Ka shumë emisione të ngjashme dhe pjesëmarrës stil që na kanë bërë me çajt shumë e shumë herë. Pavarësisht që besimi për kujdeset të kohën që na me qenë gjithmonë qeshën edhe atë qëllim e ka me përcjellet e publiku, po ka pas rëfime të tilla që na kanë bërë me çajt pa tjetër. A është shefi vështirë Besim Dina? Shefi vështirë, jo, Besimi në fakt nuk është shef hiç, edhe unë me qëllim e thash deklarata shefi, sepse Besimi nuk, asnjëherë nuk e lun rolin e shefit, Besimi është mik me neve, me gjithë neve, dhe asnjëherë nuk mojmë me dalu njën i tjetrin ku çfarë punë e bojmë. Përshkruaj Besim Dinën me tri fjallë. Me tri fjallë Besimin, i pakorruptushëm, kur ta besëm punën gjithshka është okej, edhe kur s'kemi pas asnjë lloj problemi me to, edhe është mik i mirë. Nëse ai është mik me ty, nuk lëshon asnjëherë në asnjë lloj situate, as nga më të vështirat. Oksigjen konsiderohet si një ndër formatet televizive më të dashura shqiptare, që ka arritur sukses të jashtëzakonshëm me secilin epizod të transmetuar. Stafi na kanë treguar se pse duhet të vazhdoni ta shikoni Oksigjenin. Sepse ka gjithë shka brenda ti, ka informacion, ka edukim, ka informacione, ka quiz, ka gjithë shka që i duhet, dhe me thonë brenda një emisionit, në dhe shmejgjit. Edin është një frazë që zakonisht në kësi përzizhe thujnë, sepse jemi më të mirët, jemi më ashtu. Njësit duhet të vazhdojnë me e po oksigenin, dheri sa ta shojnë diçka interesant për neve, jo për ne e arsyet tjetër të caktuar. Ne, me sinceritetin më të madh, brenda mundësive tona intelektuale, teknike, çfarëdo që kemi, kapaciteteve tona jemi mundu që Oksigjeni të jetë një emision i cili promovon vlera, qoftë kulturore, qoftë patriotike, qoftë kombëtare, dhe nëse ne arrim që ato t'i prezantojmë në ashtu që shpopulli ninë se duhet t'jenë, atëherë se kemi problem që këshmërim.